Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Infermierja humb jetën në moshë së re nga sëmundja e rëndë. Kosovë, oda infermierve, mamive dhe profesionistëve të tjerë shëndetësorë, me pikëllim ka marrë lajmin për vdekjen e hershme të infermieres Bedrana Hyseni nga Gjilani, transmeton Shikopik News. E ndjera ishte infermiere në njësinë shëndetësore të Burgut në Gjilan, ku dha një kontribut të çmuar në shërbim të pacientëve. OIK shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjarëve dhe kolegëve të së ndjerës. Lajmërimi është dhënë në Facebook nga Oda e Infermierëve të Kosovës. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.